Po, rast e konkret, se duhet ju marrë një koment dhe se e përket zonjës Kryemadhe dhe zotit Meda. Pse me ndoni që jemi në këtë situatë? Që zonja Kryemadhe nuk është ekzekutuar një vendim i kësaj natyre për zonjën Kryemadhe, ndërkohë që për zotin Meta po. Duke qenë se të dy... Aresti? Jo, nuk kisha për arrestin. E kisha fjalën për... Pra, duke qenë se diskutimet kryesore kanë qenë se çfarë do ndodhë me zonjën Kryemadhe pas ngjarjes me zotin Meta. Dhe një nga pyetjet kryesore të cilat kanë qarkulluar dhe në rrjet, të paktën prandaj po jap edhe juve është, pse zonja Kryem, pse zoti Meta është në burg dhe zonja Kryemadhe jo? Për ta shpjeguar ndoshta edhe për publikun. Zonja nuk janë pyetje këto? Pse? Ato i di drejtësia? Jo, nuk e kisha në këtë aspekt. Do i di drejtësia, s'kam provat. Ju lutem edhe një herë zonja. Zonja Ngjela, nuk e kisha për këtë. E kisha në fazën po. Dale të ditë të flasë unë, mos më ndërpre. Nuk e ndërpre. Jam profesionist, nëmë një provat të flasë. Si të flasë unë me fantazi. Pra, nuk ka më, nuk ka patur. Pra, ndaj dhe unë po ju pyes. Do jetë, do vazhdoj situata. Si është një situatë, nuk e shenë se e përmendet dhe pak më përpara dhe për rastin e Zotit Meta. Thatë që SPAKU është një organi cili do vazhdoj të vazhdoj të shoh edhe emrat e tjerë të politikanëve të cilët mund të jenë të përfshirë në aferat e tila korruptive. Jush e shihni të pritshme që të ketë sërish emrat e tjerë të cilët janë pjesë e politikë bërës, pra përflasin për emrat deputetësh apo për ish funksionarësh politikë. Zonjë, të lutem, nuk jemi në prallë këtu, jemi në politikë. Dhe politikë... Po, politika është bërë si për rallë, zotin Ngjela. Po, dale një minutë të lutem. Politika është bërë si për rallë. Dëgjoj një minutë. Të dëgjoj. Dalër një minutë. Nuk janë pyetje për mua ato, me merë njeri unë e thjeshtë popullit. Unë janë profesionist. Po, ke pyetje juridike bëm i zonjë. Po, s'ke, leri nuk bëj pralla unë këtu. Edhe njëherë, lenë mi të flasë. Lenë më thasë që ti iki. Problemi që ndronë që është arrestuar për korupcion. Dhe e ka arrestuar SPAKU. E dini ju se kush është SPAKU, ja u shpegoj unë. SPAKU nuk e kanë formuar shqiptarët. SPAKU-n e kanë formuar organizma ndërkombëtare. Ikni në SPAK dhe shikoni në hall, keni ekspert të huaj. Dhe Blinkeni, një minutë mbaroj, dhe Blinkeni, sekretari i shtetit amerikan, ka deklaruar botërisht dhe ju e dini që ne do t'ja heqim korrupsionin Shqipërisë. Dhe bravo i qoftë, kanë filluar. Mund të ketë dhe gabime ose jo, kjo nuk varet nga biseda jonë, kjo varet nga gjykata. Do t'i shikoj gjykata me radhë dhe në basit marojnë, kur fillojnë proceset gjyksore, që kanë dalë provat, hajde pyet më një. Në këto momente, e ti mi është sekret. Si do flasu me fantazin time? Jo, absolutisht, edhe pyetjet të cilat unë po i bëj janë për të sqaruar opinionin publik, duke qenë se këto janë pyetjet të cilat ne i shohim në rrjetet sociale, një, këto janë diskutimet të cilat i shohim edhe në media apo në portale mediatike, dhe këto janë shqetësimet i qytetarve të cilat kanë parë gjithë situatën e fjalë, dhe ndaj po i përcjellim. Dhe sa i përket çështjes që that, apo jemi në prallë apo në politikë, politika është bërë si porrallë kohët e fundit, që po shohim ngjarje të një pasnjëshme, zotin Ngjela. Ndaj dhe pyetjet e mia janë të atilla. Nuk është prallë i jurisprudencës së zonjë. Si kish, e kisha për politikën. Po nuk e ka, dalë një minutë do largohem. Dëgjoj me vëmendje, nuk pranoj unë biseda të tilla. Edhe një herë. I ka arrestuar pushteti gjyqësor. Nuk i ka arrestuar politika. Dhe pushteti gjyqësor është shkencë. Dhe edhe hetimi është shkencë. Dhe është sekret. Dhe ne nuk dimë gjëfare se cilat janë provat. I ka arrestuar të thashë një herë, duroni kur të dalin provat në gjykatë. Kaq. Kaq e thjeshtë. Të tjerat janë kot. Po, to janë. Faktet, zonjë, janë sekret. Unë jam profesionist. Hetimi i sekret. I di vetëm avokatit, pandeurit, gjykata dhe prokurorit. Mirë, ne di vetëm çështjet cilat janë bërë publike. Dale një minutë, zonjë, të mbaroj unë. Po. Botërisht nuk mund të shprehen sepse dëmtohet hetimi. Edhe personaliteti i pandeurit i cili prezumohet i pafajshëm. Po keni fakte, më thoni, s'keni fakte, ta lëm bisedën, sepse kjo është roman. Unë nuk merrem me romane. Mirë, dhe një pyetje të fundit, zotin Ngjela, një pikë pyetje madhe po ashtu që qarkullon është sa i përket edhe SPAKU-t. Mendoni që gjithë të ngjarje mund të sillin edhe një lloj
Ka ndonjë shans, ndonjë skenar që mund të shpërbëhet SPAK në të ardhmen? SPAK do shpërbëhet? Po pyes. Edhe jerë. Por nuk kam pa mundësi absolute, pse do shpërbëhet? Ai ka dalë me koncept kushtetus. Një minut lutem. Dhe e ka dalë në parlament me 120 vota. Si do kush do ta shkatroj? Parlamenti? Parlamenti e ka votuar me 120 vota. Ajo që do bëjmë SPAK-u zonjë, do ta shikoni, është shpëtimi i Shqipërisë nga gjithë korruptuarit e mdhej të politikës shqiptare. Do ta shikoni hap pas hapi, miru pafshim, shifemi herë tjetër. Zot Ingjela, ju falenderoj shumë që gjetët kohë. Zot Ingjela na kishte njoftuar pak minuta më përpara se duke qenë që ka një gjyq rrethore së 10-10 minuta duhet bëhet gati për procesin, kështu që besoj dhe Zot Ingjela arriti të jepte disa përgjigje sa i përket edhe situatës. Zot Ingjela, kënaqësi. Po, ditë në mirë, edhe urgjeshtu. Ditë në mirë, ju përshëndes.